Do të bisedojmë tani me njërin prej pjesëmarrësve në këtë summit të katërtin të diasporës që mbahet në Tiranë, është zoti Idris Sulejmani, shqiptar, biznesmen nga Kroacia. Mi mbroma, zoti Sulejmani, së pari me çfarë përshtypjesh po e përcjellni ju këtë summit? Së pari mi mbroma, ju përshëndes juve dhe gjithë televizionit tuaj edhe gjithë shoqëruesit në gjithë botën. Mi mbroma, dëgjoni, ky summit i katërt, neve unë besoj se çdo gjë mundet të bëhet edhe më mirë, edhe me më përshtypje më tepër, sepse na diaspora kemi nevojë pak më tepër vëmendje për ne që jemi jashtë vendit. Unë besoj se na derisa shtetet e formuan, si Kosova, si Shqipëria, edhe Maqedonia u bë shtet vete me shqiptarët bashkë, mendojmë se ne diaspora gjithmonë kemi dhënë shumë për shtetet tona. Tash presin që shtetet tona të japin pak më tepër vëmendje për diasporën që jemi jashtë. Ndërkohë që qeveria në Tiranë, ju e keni dëgjuar me veshët tuaj, këtë herë, ashtu si dhe herët e tjera, ndoshta po bën thirrje për ju, për shqiptarët e diasporës, që të merrni pjesë aktive në zhvillimin ekonomik dhe në përgjithësi për zhvillimin e Shqipërisë. Si e shikoni, si e dëgjoni këtë thirrje? Dëgjoni, kjo thirrje është shumë e mirë, po komplet e mirë, po a do jenë gjërat ashtu si shpremtohen, atë nuk e dim. Deri tash nuk jemi shumë të kënaqur nga ajo çështje. Për arsye se? Për shkak se premtime ka shumë, po realiteti është më ndryshe. Po. Zoti Sulejmani, ndërkohë kritika që i bëhen qeverisë, kryesisht nga opozita, por dhe nga njerëz të tjerë të sferës publike, kanë dalë këto ditë, kanë thënë që në këtë summit qeveria ka ftuar vetëm njerëzit e përzgjedhur prej saj të parapëlqyerit e saj për arsye politike. Ju e keni vënë re, e mendoni diçka të tillë, duket kjo apo? Jo, dëgjoni, unë kam pa këtu shumë shok, miqtë e mi, të cilët i njoh vite me radhë, prej viteve 81, që jemi të angazhuar në çështjen kombëtare, unë kam pa nga gjithë viset. Nuk e besoj se është ashtu, por tash zgjedhjen e tyre, kush e bën dhe si e bën, atë na nuk e di. Për shembull, unë nuk di që ndoshta dikush meriton shumë më tepër se sa që ata i përzgjedhin njerëzit. Por unë kam pa njerëz nga gjithë Evropa, miqtë e mi dhe shokët e mi, që nuk janë të zgjedhur politikisht. Por ndoshta edhe ka, nuk e di, nuk mund ta them me siguri. Faleminderit zoti Idris Sulejmani, pjesëtarës në summitin e diasporës, me punë dhe me biznes në Kroaci. Unë vetëm të bashkangjitën, ju lutem. Po. Çështja, megjithëse se unë vin nga perardhja me Maqedonia e Veriut, jam i lindur dhe jetoj në Kroaci. Babai im është shqiptar i parë mbas luftës ditë botnore në qytetin Porresh të Kroacisë, 1947. 1974. Deri më sot, kjo çështje bashkëqeverisja me shqiptarët e Maqedonisë Veriut, kjo është një e padrejt nga qeveria e Maqedonisë që bën sidomos për gjuhën shqipe. Po i lut të gjithë partitë politike në Maqedoni të bashkohen. Është momenti kur na duhet t'i tregojmë maqedonëve se na jemi një trup dhe kemi një interes të përbashkët. I lutem, kjo ishte dëshira jeme ta them për Maqedoninë e Veriut. Faleminderit zoti Sulejmani për 15 parti. Faleminderit për mesazhin tuaj, ju faleminderit për kohën, do të ecim më tej.